Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithëve drejt për drejt nga studio e Medikus në takimin tonë të përjavshëm si çdo të shtunë në orën 20 dedikuar tërësisht shëndetit dhe mirëqenies tuaj. Mbrëmjen e sotme do të kemi dy tema në emision. Pjesën e parë do të flasim për fizioterapinë, sa është e rëndësishme ajo për pacientët që kanë kaluar një fazë operatore për sa i përket kancerit të gjirit, të terapi me rrezatim dhe nga ana tjetër dhe kirurgjive të ndryshme që ata i nënshtrohen. Në pjesën e dytë të programit do të flasim për inteligjencën artificiale në mjekësi, një term i ri, por shumë i rëndësishëm për ta kuptuar për të gjithë shikuesit që na ndjekin. Fillimisht do të prezantoj të ftuarin e parë për këtë mbrëmje, fizioterapisti Fation Hajdari, i cili do të na ndihmojë të kuptojmë pse është rëndësishme terapia fizike në pacientët që kanë kryer operacione të kancerit të gjirit, por nga ana tjetër edhe tek pacientët të cilët kanë pasur trauma të kokës. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma, faleminderit. Përse është e rëndësishme që të përfshim terapi fizike në rehabilitimin post-operacional apo në trajtimin që bëhet për kancerin e gjirit? Rehabilitimi me anë të fizioterapisë për pacientët që kanë kancer gjiri post-operacion është shumë i rëndësishëm. Duke parë rastet e shumta dhe pengesat që hasin të gjitha ato gra, vajza që kanë hequr një kancer gjiri, shkojnë mos funksionalitet të një anësisë të dorës dhe është dashur e nevojshme që ne fizioterapistët, mjekët, të gjithë si ekip të bashkëpunojmë për të realizuar një punë që ta rikthejmë ata anësin në aktivitet të jetës së përditshme dhe pa e penguar pacientin të bëjë aktivitetin siç e ka bërë më përpara. Prandaj edhe shumë e rëndësishme rehabilitimi i këtyre vajzave dhe grave që kanë probleme me kancerin e gjinë apo që kanë hequr. Cilat janë ato simptomat që i drejtojmë për tek fizioterapisti më pasi kanë kryer një operacion për, ose një trajtim për tumorin e gjirit? Simptomat janë mos funksionaliteti i krahut, për shembull. Një krahu nuk e ka lëvizshmërinë normale, krahu ndihet i bllokuar, shpatulla ndihet e bllokuar, bryli ndihet i bllokuar, ndihet empir, nuk e lëviz dot, nuk e ka fuqinë për ta rikthyer në aktivitetin e përditshëm. Këto janë disa nga shenjat që janë me njëherë pas ndërhyrjes që bërë nga onkologët të këto paciente. Prandaj e shumë e rëndësishme pjesa e rehabilitimit fizik dhe fizioterapisë për të rikthyer pacientët. Në një farë mënyrë, fizioterapia ndikon në mobilitetin që ka pacienti pas ndërhyrjeve. Pas ndërhyrjes, është shumë e rëndësishme që pacienti të mos ndjej as nevojën e paragjykimit, as nevojën e kushtëzimit nga aktivitetet e jetës përditshme, po ashtu dhe mos jetë një shenjë depresioni që ndodh në rastet më të shpeshta që pacienti nuk e lëviz dot një krahun dhe thot fillon dhe shenjat e depresionit dhe të stresit mbi të, prandaj janë një sër faktorësh që ndikojnë. Dhe jo më kot të shpreha që janë mjek, fizioterapist, psikolog që janë bërë bashkë që pacient të rikthehen në aktivitetin e jetës së përditshme. Këtë informacion e marr nga mjeku onkolog që duhet më pas të trajtohen fizioterapistit pas kryerjes së operacionit ndërhyrjes apo pacientet, le themi, më shumë gra dhe vajza, pra i drejtohen fizioterapistit për shkak të dhimbjeve që ndjejnë dhe për mos funksionimin ashtu siç duhet të gjymtyrën. Duhet të themi diçka që është shumë e rëndësishme. Në fazën fillestare e rëndësishme është masa e tumorit. Dhe mjeku onkolog ka parasysh çdo gjë që të bëjë të pamundur për ta pastruar atë vatër. Ne jemi në stad të më vonshëm, ku shifen pasojat e më vonshme, por e rëndësishme dhe mjeku onkolog nuk ka sigurisht që e mendon se çfarë do prekë, po prek të gjitha ato mundësitë sa të pastrojë vatën tumoriale që ndodhet në gjirin e pacientes dhe më pastaj shifën pasoja, sepse po ta marim rast konkret, kemi të bëjmë me mjeku dhe pjesën e limfave, pjesën e muskulaturave, duhet ta pastroj deri në rrenjë dhe kjo bën të mundur dhe nga qepja që i bën pjesës e kancerit, fillon dhe blokimi i kraut, i supit dhe gjitha këto, vinë ato pasoja që pastaj pacienti thotë ndihen në një fazë të më vonshme. Fizioterapisti, si drejtohen pacientet me një herë sa po e kanë kryer ndërhyrjen, apo duhet presin që një herë të heqin dhe pejnë, ndoshta dhe më pas për t'ju drejtuar fizioterapisë? Apo ka raste që me një herë mund të fillohet? Si protokoll është pas 4-5 ditësh fillon rehabilitimi fizioterapik që do thotë dhe me çurjen e pacientes në këmbë, me lëvizjen, me pjesën e frymarrjes, me rregullimin e frymarrjes, me çlirimin e saj në mënyrë të përgjithshme, sepse duhet dimë kanceri i gjirit është nga patologjitë që kapin dhe shpesh dhe pjesën psikologjike të pacientit dhe shumë paciente në rastet
tona klinike që ne e hasim janë të prekura dhe na depresioni që se si e vojnë, se si e përjetojnë, janë këto shenja dhe pacientit, ne i themi, unë i themi më shumë terapi e përgjithshme në fazën fillestare që pacientit të rikthehet dhe më pas, do s'do dhe ju fizioterapistëve ju kërkohet që të bëni ndonjëherë dhe rolin e psikologut, dhe themi, për ta absolutisht me të tillë pacientë të shumë, për ta motivuar, motivimi është shumë shumë i rëndësishëm, sepse ajo çfarë është bërë, është bërë, mjeku atë çfarë ndonjëherë ka pasur në dorë, e ka bërë, dhe jo më kotë thash në fillim që mjeku e ka pastruar deri në rrenjë atë çfarë ka dashur që ai të heqi, pa na pasur ne parasysh apo diçka tjetër. E rëndësishme për atë është masa tumorale dhe pasaj pasojat, sepse duhet ditur që struktura anatomike edhe fiziologike e trupit njeriu, sikur dhe një milimetër të hiqet ose të çahet, do të ndikoj diku tjetër. Po, sidomos tek pjesa e muskulaturës, sidomos tek pjesa aqme tepër që kemi, edhe pjesa e artikulacionit të skapulos ose të shpatullos që bllokohet dhe fillon të gjitha pasojat e tjera me radhë. Për të kaluar më konkretisht tek ushtrimet që sugjerohen për fizioterapinë që duhet kryer tek këta pacient, fillimisht çfarë duhet të shmangin në momentin që kanë kryer një operacion të tillë? Pra, ndoshta ngritja e peshave. Absolutisht, ngritja e peshave është. Lëvizje të pakontrolluara, si duhet? Shmangja është ngritja e peshave kryesore, përveç sidomos pjesën e qepjes që mund ndodh në shumicën e rasteve dhe mos aktivizimin në mënyrë pacienti lëvizshmërinë e kraut mund ta fitoj pas 2-3 javësh. Por që ka dhe pasoja të tjera që sjell pjesa e ndërhyrjes onkologjike që do thot mjekët me padashje presin dhe limfat. Një më kot duhet të rregoj që dhe publiku ta kuptoj janë ato nëna që janë me pjesën e krave të ajntur, nëse keni parë, janë pjesa e limfave që mjekët priten, jo se presin, më falni, priten gjatë operacionit dhe ejntet kraur, sepse nuk kalon limfa, nuk qarkullon lirshëm. Aty kemi ndërhyrje në fizioterapi, këto janë nga rastet më të shpeshta që vuajnë shumë nëna duke edhe nga padituria, ose dhe mjekët nuk është se e rekomandojnë në këtë rast, është përdoren shumë terapi të ndryshme, por që kjo është rehabilitimi më i rëndësishëm për ne fizioterapistët, si dhe rikthimi i kompleti artikulacionit të dorës në aktivitetet përditshëm. Kur ndodhin këto ëndjet e gjendrave limfatike ose të qarkullimit që nuk bëhet qarkullimi ashtu siç duhet, çfarë sugjerohet? Vetëm masazh me duar, fizioterapi me duar, ushtrime apo ka dhe ndonjë aparatur pajisje që ndihmon ndoshta për të bërë ndoshta një drenazh të limfës? Drenazhi limfatik është nga terapitë më të përhapura sot në Evropë për të tillë patologji. Dhe kryerja e këtij drenazhi është shumë e rëndësishme dhe janë vërtet ajo pjesa që duhet ta kryejnë vërtet profesionistët, sepse është një metodë shumë e thjeshtë, është një metodë shumë delikate, por që do thjesht vetëm pjesën e teknikës për ta shpërhapur gjithë pjesën e limfës dhe në mënyrë të graduale dhe të gjithë ata që e kanë ndjerë si pacient kanë ndjerë të vlerësuar për faktin sepse nuk e prisni që ajo limf të përhapesh dhe krau të i rikthesh normalisht. Dhe pjesën për pjesën e aparaturave, ka disa aparatura që tani tashmë kanë dalë në Evropë, presoterapia, që është nga aparaturat më të sofistikuara që zhvillohet në këtë pjesën e limfoedemave të vazhduar. Po ashtu kemi dhe pjesën e kur kemi të bëjmë, kemi thjesht vetëm bllokim të artikulacionit të shpallës, na prerja, të gjitha kemi elektrostimulim që mundohemi të aktivizojmë pjesën muskulare, po ashtu dhe ushtrimet e ndryshme pasive të bëra nga vetë ne, po ashtu aktivo pasive të bëra dhe nga pjesa e bashkë me pacientin dhe ushtrime aktive dhe me rezistencë që ne du të ashtojmë pacientin në vazhdimësi duke parë dhe gjendjen e ti se si është i arritshëm dhe çfarë lëvizje nuk kryen. Por pasojat më të mëdha janë tek pjesa e artikulacionit të skapulos, ku pacienti e ndjen të bllokuar dhe nevoja për aktivizim është shumë më e madhe. Keni pasur ndonjë rast pacienteje që është drejtuar me të tilla probleme, që është dashur një trajtim më i gjatë në kohë dhe sa ka zgjatur dhe sa shpeshtësia e seancave që sugjerohen për të shkuar tek fizioterapisti? Pacient kemi pasur shumë. Sidomos të kohët e fundit kemi pasur shumë sepse është rritur dhe pjesa e ndërgjegjësimit përveç kancerit të gjirit, po ashtu edhe pjesa e nevojës së fizioterapistit këta pacient, jam
para disa dite që kishin paciente që nuk e lëvizte dot brylin dhe nuk kishte disa lëvizje që i pengonte në jetën e saj dhe ndjente të bllokuar dhe shpeshtia është ne ndjekim protokoll prej 3-4 seanca në javësh, jo më shumë se kaq, dhe për një më mirë një periudhë gjatë që dhe pacienti ta suportoj në mënyrë sa më të lehtë dhe pa shkaktuar dhimbje dhe pa shkaktuar hapjet me njëhershme të amplitudës artikulacionit, po dhe pjesës e rezistencës, forcës muskulare, çdo gjë duhet ta marrim gradualisht duke patur parasysh. Po, edhe një trajtim agresiv le të themi shkakton pastaj efektin e kundërt. Absolutisht, që do të ngurconte muskulaturën, do ta bënte me dhimbje dhe do të krijonte shumë pakënaqësi te pacienti dhe pjesën prapë rikthem pjesës emocionale të pacientit, sepse është shumë e rëndësishme te këta pacient. Prandaj është shumë e rëndësishme ndjekim protokollit të shpesht, por në një kohë të gjatë, të zgjatur, duke patur parasysh dhe pacientit, sepse një fakt shumë real është që të gjitha nenat ose janë të gjitha pothuajse mbi peshë, kanë ata peshën trupore, muskulatura është e rënë dhe na nevojitet goxha kohë. Krau i tyre është ka një peshë goxha të madhe për t'u aktivizuar dhe për t'u lëvizur, prandaj edhe sepse varet edhe kur është manifestuar pra tumori i gjirit, sepse në moshat e reja ndoshta është pak më thjesht për ta trajtuar dhe më e shpejt si trajtim, po tek moshat pak më të mëdha bëhet edhe më e vështirë për shkak të moshës dhe degenerime që pëson në skeleti i gjithë secilit. Ndërkohë është ka kosto fizioterapia nëse do bëhet kaq e shpesh, sepse ka dhe njerëz që ndoshta nuk e përballojnë dot që të bëjnë seanca fizioterapie aq shumë të zgjatura. Në kohë ndaj u pyeta për shpeshtësinë, por ndërkohë dhe kosto zgjatjen. Sigurisht që ka kosto, por që krahasuar me efektivitetin, nuk janë të papërfillshme për faktin sepse edhe vetë pacienti më pas mësohet dhe arrin të realizojë edhe vetë disa nga ushtrimet në kushtet e shtëpisë bashkë me partnerin e tyre ose me familjarë që mund të aktivizojë në mënyrë të vazhduar. Kjo është shumë e rëndësishme sepse kur një pacient ka hequr gjirin, të gjithë kanë një vëmendje shumë të madhe ndaj tij dhe përpos ne fizioterapistë është pjesa sensitive që preket, po ashtu edhe e të gjithë familjarëve apo rrethit të tij shoqëror. Nuk besoj se është një problem pjesa e kostove në tilla raste. Të paktën ne nuk është nga të vetme patologji që nuk i kemi vënë re pjesën e kostove. Sidomos në raset kur bëhet e vështirë për të kryer aktivitetet e jetës së përditshme. Po. Ndërkohë çfarë ndodh nëse nuk trajtohet? Pra është një pacient që ka kryer një operacion të kancerit të gjirit, ka vështirësi në lëvizjen e krahut, përkeqësohet kjo gjendje? Sigurisht. Ajo çfarë e thamë dhe më sipër ishte që pjesa mosha është shumë e rëndësishme, sepse po të rikthehemi tani na vim pacient për një patologji tjetër dhe themi më ngrije pa krahun, jo se ngre dot sepse kam hequr gjirin para disa kohësh, po si se ngre dot sepse e duke mos e trajtuar, atëherë pjesa muskulaturës kontraktohet, degenerimet kockore bëjnë të vjetën, çdo gjë dhe fillon të mblidhet dhe artikulacioni, muskujt mblidhen dhe fillon e humbet si lëvizje, humbet disa lëvizje që mund të rikthyej në jetën e përditshme. Prandaj është shumë e rëndësishme pjesa e riabilitimit, që shumë për pos viteve të fundit që thamë që kemi pasur një sensibilizim të madh, viteve më para ka qenë tabu pjesa e aktivizimit me anë të fizioterapisë, edhe për mjekët dhe për gjithë familjarët, qëndroni, thoni, kam kancer edhe, dhe kupton, e mbyllën në jetën, e stoponin jetën në një farë forme, në atë vetminë e tyre, në atë gjendjen që shkaktohet për emocionale të tyre, dhe prandaj edhe pjesa që tani ka filluar të lëvizi dhe të ndryshojë gjithë pjesat të pacientit ka të rikthehen 100% aktivitetit të jetës së tyre të përditshme. Ndërkohë, that disa këshilla se si duhet të sillen pacientët që kanë kryer një ndërhyrje për kancerin e gjirit, por nga ana tjetër disa nga ushtrimet që ata mund të ekzekutojnë dhe vetë në shtëpi, cilat mund të jenë? Ushtrimet të thjeshta që bën realisht në jetën e përditshme, hapjen e krahut deri në pikën që atë e lejon që nuk ka dhimbje, nuk ndjen shqetësime, muskulatura e përballon, mbledhjen, shtrirjen, tensionimin e krahut, dhe të gjitha ato ushtrime ose lëvizshmëri që pacienti ka kryer pa më përpara, para se të bëhet pjesën e ndërhyrjes.
Ndërko, a ka lloje të tjera tumoresh përveç kancerit të gjirit që ka nevoj për fizioterapi dhe është shumë e domosdoshme? E njëjta gjë, do të thosha edhe për kancerin e qafës mitrës, që është pashtu tek grat shumë e shpesht. Po, e vërtet. Dhe aty është kemi pasur edhe pjesën e, unë e them në gjuhën popullore, ajntin e këmbëve të dyja, se unë kam pasur pacientë të mia që kanë pasur të dyja këmbët shumë të ajntura, dhe pjesa që kam qenë thjesht vetëm na heqja e kancerit qafës mitrës dhe është njëjta rehabilitim që ne duhet të për një kohë gjatë ta rehabilitojmë me pjesën e mas e drenazhit limfatik, po ashtu edhe me ushtrime të thjeshta dhe të vogla, janë ushtrime shumë të thjeshta, por që mund sepse imagjinoni duhen bërë në mënyrë repetitive dhe sigurisht të kujdesshme. Të kujdesshme dhe pa shkaktuar dëme të tjera, sepse mund të imagjinojmë një person që i ka të dyja këmbët të ajndura dhe mund të lëvizi dhe pa pasoja, sigur mund të rëdzohet, mund të ndodhë një distorsion kavilje, një distorsion gjuri dhe gjitha këto të tjera. Prandaj duhet të jemi shumë të kujdesshëm dhe në rehabilitim, ashtu dhe në këshillat që i japim pacientes për të rikthyer në jetën e përditshme. Nëse mund të na tregosh ndonjë rast specifik të ndonjë pacienteje që ka qenë në një fazë shumë të keqe kur ka ardhur tek ju, pra simptoma të cilat kanë qenë të agravuara për shkak të mungesës së informacionit, neglizhencës për t'u drejtuar fizioterapistit, dhe më pas se si është rikthyer mobiliteti tek pacientja dhe rasti konkret. Kjo është dhe pacientja që sapo po u tregoja është nga pacientet më të vështira që kam pasur personalisht, është pjesa e të dyja këmbëve të ajtura në një masë shumë të madhe, nën diku te 60-62, 63 vjeç ka qenë kur ka ardhur pas. Kishte vështirësi na ecën në revizje. Po, pas një ndërhyrje që kishte krijuar, që kishte bërë në Itali dhe kishte goxha kohë, rreth një vit, ecte shumë keq mezi që lëvizte dhe këshillat më të thjeshta, për shembull një nga këshillat më thjeshta është ngritja e këmbëve mbi nivelin e trupit që është më së realizueshme, pjesa e lëvizshmërisë së kavilës. Janë gjëra shumë të thjeshta dhe riaftësimi i tyre është shumë i rëndësishme. Kjo paciente zgjati rreth 3-4 muaj ka bërë rehabilitim me fizioterapi dhe ka arritur një gjendje të kënaqshme, nuk do të thosh normale, se mbas është e egzageruar, por një gjendje që mund të bëjë të gjitha nevojat e saj në mënyrë sa më të lirshme dhe mund të dalë edhe jo arritën e masën 60% që të çlirohen nga të gjitha ato kontraktura që ishte kapur nga gjithë pjesa e edemës që kishte prezente, po ashtu dhe rikthimin në aktivitetin e jetës së përditshme. Përveç rikthimit në aktivitetin dhe gjërat më bazike që ne kryejmë në jetën e përditshme ose rikthimin në punë e të tjera si këto, nga ana tjetër aktiviteti fizik i kombinuar me fizioterapi sugjerohet për këta pacient që të kenë edhe aktivitet fizik ose ndonjë disiplinë të caktuar, siç mund të jetë yoga, pilates, ndoshta disiplina pak më të lehta që nuk kanë nevojë domosdoshmërisht ngritjen e peshave të rënda. Disiplina që ne rekomandojmë gjatë gjithë kohës është noti. Noti është janë të dyja krah njëra tjetër si fizioterapia dhe ashtu dhe noti. Noti i çliron gjithë muskujt, çliron gjithë artikulacionet dhe ndihmon sidomos uji i detit është akoma më i mirë sepse përmbahet kripën, është antiinflamator shumë i mirë për këto pjesën e limfave dhe edemave prezente, prandaj noti është ajo që ne sugjerojmë gjatë gjithë kohës ose edhe për ato nëna që janë në moshë, ecja në det është shumë e rëndësishme. Ecja dhe not janë dy gjërat që ne rekomandojmë në mënyrë të vazhduar tek pacientët. Mirë, një tjetër rast kur sugjerohet fizioterapia është për pacientët që kanë trauma të kokës. E sqarojmë pak pse është e rëndësishme fizioterapia tek këta pacient dhe si ndikon? Trauma të kokës, për pasojat që lënë trauma të kokës. Po, pasojat. Pasojat që lënë trauma të kokës, që do të tajnë pacient neurologjik, i themi ne, që kam bërë një mund të kenë rënë nga një lartësi, kam pësuar një traumë në kokë. Një goditje. Një goditje, rastet, kemi rastet e fëmijëve të shpeshta, që rrëzohen dhe kalojnë në gjendje shoku, kalojnë dhe në periudat e gjata kohë. Pra, traumat e kokës kalojnë, duhet të thosha që janë për pacientët që janë komatozë, që kalojnë në pacientë në komë. Dhe sa e rëndësishme është rehabilitimi i pacientëve komatoz ose pacientëve që i qëndrojnë për një periudhë të gjatë jo vigjilent, jo të vetëdijshëm për çfarë duhet të bëjnë. Është shumë e rëndësishme për ta, sepse duhet të rikthehemi në aktivitetin e jetës
në aktivitet në jetë së përdiqme është fjalë shumë e madhe, por do të rikthehemi në aktivitet për nevojat e tyre personale. Pra gradualisht për t'i ofruar atë kthimin e mobilitetit, mundësinë që të lëvizin. Të gjitha janë në shkallë shkallë, duke filluar ajo çfarë ne bëjmë në pacientët komatozë është pjesa nga maja e gishtit të dorës deri tek maja e gishtit të këmbës, ne duhet ja lëvizim. Nuk duhet ta lëm asnjë moment që pacienti të krijojë të ketë ngrirje muskulare, të ketë blokim të artikulacioneve, të ketë kontrakturat të ndryshme, prandaj është shumë e rëndësishme pjesa e rehabilitimit fizioterapik. Është shumë e rëndësishme, po është dhe një sfid më vete për ata që punojnë në të tila pavione ose në të tila me të tila pacient, sepse janë terapi që zgjasin me muaj dhe me vite, kur fillimisht rezultati është shumë i pakët, për mos të ndo njërë dhe asë pak, sepse duke pasur dhe pjesën e curisë pacientve komatoz, që se si mund të ndodhin, shkojnë deri në fatalitet, pjesa dhe aktiviteti i terapi. Duhet jetë shumë i kujdes, shumë i kontroluar, për nga në tjetë dhe kur nuk shikohet rezultat, pacientit në njëherë dhe mërzitet dhe të kërkon që të ndërpres seancat. Po, sigurisht që edhe po, por këte pacientë komatoz ata janë në botën e tyre, edhe ne duhet të jemi dhe ne fizioterapistë shumë të duruar, duhet të jemi shumë optimist në ata që i bëjmë, sepse edhe ne demoralizohemi, jo më thjesht pacienti që e ka nën lëkurë. Po, pra që ne demoralizohemi për aq kohë sa nuk shikojmë rezultatet, për aq kohë sa nuk shikojmë që sikur një, unë personalisht pacientve, që të tillë pacientëve, u them, mjafton të ma lëvizi 1 cm këmbën, ose mjafton të ma lëvizi 1 cm dorën dhe më pas do të shikojmë që do të kemi rezultate. Dhe të thjesht vjet që rehabilitimi dhe rezultate të vinë gradualisht. Por që është shumë e rëndësishme koha i gjatë që marrin këta pacientë. Është më vështirë të trajtojnë gjymtyrët e lartëm apo të poshtëm të këta pacientë? Më vështirë. Nuk do t'i ndaja dot në për aspektin, por të gjithë që thonë, të TV në këmbët. Po, e vërtet, ajo kërkohet si gjë kërësora. Të TV në këmbët, pas taj pjesa e duarve, por të gjitha janë të rëndësishme, sepse kure shikojmë një moment që vinë këmbët dhe fillon njëra dorë, ose dora tjetër është jo funksionale, atërë thonë, do t'i vi dora, do t'i vi këmbët, dhe të gjitha këto janë të rëndësishme, por janë shumë të rëndësishme dhe pjesën, do thosha pjesën tek fëmijët, që na hanë kohë shumë të gjatë, dhe pjesa e rikuperimit të tyre, se sa kohë dhe sa aktiv do jetë fëmija, a do në lari pasojat të tjera, që do të thotë ecje, qalimin, kjo e në to gjërë që ne duhet të rjedukojnë. Dilemat më të mëdha, pastaj për të armën dhe vazhdimësin. Si në tyre. Disa këshilla praktike për të gjithë pacientët që kanë bërë një ndërhyrje për kancerin e gjirit, për nga rritit dhe pacientët që janë kanë pasur një eksperiencë të tillë traumatike dhe nga natyrë dhe për pacientët e tjerë të cilët ose individët që duhet i drejtohen fizioterapisë në momentin që kanë dhimbje dhe në mënyrë të vazhdueshme që më pas i kushtozojnë dhe për jetën e tyre të përditshme. Ajo çfarë unë këshilla kryesore është lënia e digitalizimit ose telefona dhe rikthimi i aktivitetit fizik që është nga gjërat shumë më të rëndësishme në këto kohë që mungon. Prandaj rikthimi në jetën aktive dhe në kryerjen e ecje, kryerjen e ushtrimeve të thjeshta që ndihmojnë pjesën e përmirësimit të stabilitetit ose në përmirësimin e qetësisë trupore më shumë, janë ato që pacientët ose njerëzit duhet të bëjnë të gjithë pavarësisht çfarë problematike kanë dhe çfarë nuk e kanë. Ajo që tek nënat që heqin kancerin e gjirit është sa më shumë aktivitet dhe sa më shumë pozitivitet do të thosha, që është shumë e rëndësishme. Ashtu dhe për ata që kam pësuar një traumë ka më parë. Sepse dozat e pozitivitetit, pastaj e shtojnë në mundësin që edhe në kohën e kurimit. Ne hingim shumë. Pjesën e në qovë se një pacient dhe është pozitiv, atër a jeshtë bashkëpunus. Duke qenë bashkëpunus, ne eci më shumë, terapia ecën më efektive është. Dhe progresi është më i madh dhe më i dukshëm. Është më i dukshëm. Mirë, Fatjon, të falenderoj për të gjitha informacionet dhe këshillat që ndave me ne sonte në Medikus. Kemi mbërritur kështu në fund të kësaj pjese të parë të emisionit Medikus. Do të shihemi sërish së bashku në pjesën e dytë, një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi sërish për diskutuar një temë shumë interesante. Qëndroni me ne.